Zhvillimet e reja vijnë nga Italia mbi mega hetimin e koduar profili ulët të antimafias italiane, ku ekzekutuan 50 masa ndalimi dhe u shkatrua një skem kriminale mafioze e klaneve të ndragetës me qëllim riciklimin e parave të pista. Ky hetim zbardhi një afer kriminale të arrestuarve edhe në Shqipëri. Lista e personave të vënën hetim mund të shtohet pas kërkesës orëve të fundit të prefekturës së Catanzaros për të njohur me të gjithë materialin e dosjes hetimore për motive kompetence. Qëllimi është studimi akteve hetimore mbi zgjedhjet administrative të vitit 2017, ku politikanët lokalë të përfshirë në këtë hetim në bashkëpunim me njeriu e besuar të familjeve mafioze, Antonio Gallo, akuzohen për shkëmbim vote elektorale, korrupsion dhe abuzim e funksionin që mbanin. Prokuroria e Catanzaros po vazhdon punën duke marrë në pyetje të gjithë personat e vënën hetim. Ishte europarlamentari dhe sekretari i partisë Bashkimi Demokristian, Lorenzo Ceza, nuk ka pranuar të merret në pyetje nga prokuroria e Catanzaros dhe ka kërkuar të referojmë versionin e tij të fakteve vetëm nga prokuroria e antimafjes. Gjithashtu është marrë në pyetje edhe personi kyç në këtë megahetim, princi i Ndraghetas Antonio Gallo, si përmarrësi që pastronte parat për llogaritë mafias kalabreze. Në pranitë e avokatëve të tij, ai nuk ka pranuar të flasë para prokurorëve dhe aktualisht ndodhet nën masën e arrestit me burg. Antonio Gallo ishte edhe njeriu i besuar i politikanëve Tommaso Bruto e Saverio Bruto, me të cilin kishte hapur një aktivitet sipërmarrës në Shqipëri, si dhe ishte mjaft i lidhur me sekretarin rajonal të UDC, Francesco Talarico, i cili po ashtu ndodhet në arrest shtëpie. Listës së 50 emrave të përfshirë në këtë hetim i janë shtuar dhe dy sipërmarrës të tjerë kalabrez.